Ja, me që 25, o, po nuk rri shumë, në gaz të tri javë. S'ka problem. Tri javë kur të ve, që, Klienti Bas Market. po, u kry. Nëse unë ta dhuroj një kupon 25 euro, mundesh me shku me marrë çka do aty, edhe je fituesi një Që janë greme? Greme është. Po ku? Sa gremja e madhe? Që më saj ka 1500 shtëpi, 2000 shtëpi ka. 2000 shtëpi të në midis 2000 shtëpi ja ki me gjetë. Bas. Vallahi. Në rrugën kryesore. Jo, jo cila? Jo, more. Është një kohë gjatë. Mos në rrugë kryesore. Në rrugë kryesore, po. Mos i të kalosh doganat, a? Masi t'i kaloj doganat. Ngrejme, sak. Bash bash në qendër të xhamia në kona? Mund të xhamia. Ani bëre se shkoj aty, hajde. Voj kuponi për kamerën. Po, po, hajde. Dhe kështu. Edhe po besoj që tash e tutje do jesh klienti Bas Market. Ja, me që 25, o, po nuk rri shumë, në gaz të tri javë. S'ka problem. Tri javë kur të ve, që, Klienti Bas Market. po, u kry. Në rregull. I nderuam, faleminderit shumë që ndajte kohën me ne. Përshëndes, respekt.